Çështja e dy gjuhësisë në Maqedoni është bërë top tem në të gjitha mediat dhe portalet vendore. Përdorimi i gjuhës shqipe jo vetëm që është i cunguar edhe në ato vendbanime dhe institucione ku shqiptarët janë më shumë se 20% në bazë të kushtetutës, kurse në nivel të shtetit asgjë mund të imagjinohet. Shkupi, Tetova, Kumanova, Gostivari, Dibra, Struga janë disa nga qytetet ku përmbushet 20%, mandej edhe te kalohet. Por edhe në këta qytete gjuha shqipe nuk gjen zbatim të merituar edhe atë në bazë të kushtetutës. Debati i fundit që është duke u zhvilluar mes lidhjes socialdemokratit të Maqedonisë dhe VMRO DPMNE-s tregon edhe njëherë që nuk ka gatishmëri që gjuha shqipe të përdoret në nivel të shtetit. Në këtë drejtim është edhe opinioni i qytetarëve të Tetovës, të anketuar nga televizioni Koha. Normalisht se duhet gjuha zyrtare të jese gjuha shqipe në Maqedoni, pasi jemi prej 27 deri 35%. Veçanërisht në për këto krahinat tona, mund themi se duhet tjese gjuha e parë, e jo gjuha e barabartë me të tjere. Ne duhet gjuha shqipe, mo. Puna nuk o të nashku në rrimë në jere. To duhet kjese, nuk se gjuha shqipe, për këtë gjuhën lipet me u përdova. Këtë gjuhën, që nuk ka lidhje se a Makedonasa, Turka, a Roma, gjithjese kuptonene. Demokracia që të e kërkuan kuptonene. Mirë për këtu nuk ka asë një fije ligje, asë një fije, si të ukazu i këtu. Këta onë është në Makedoni katastrofë. Njëra është katastrofë me partijet. Nuk mire në vesh njërë në mi qëtë se si shkujnë. E dita, është punë që këta të shkollët, të demokracia, të ekonomia, të katastrofë është këtë të një. Një sënë pa punë. Të nuk bëni sa ministrija, se që kuj marën parë që rrujnë që që kalujnë me benveje, me stane, me asë gjashë, i së ndërin pa bukë. Flitet se duhet jetë zyrtare, por politikanët tonë janë fajtuar që nuk reagojnë si duhet me fjallë tona, me punë kur zonë. Se dy gjuhësia nuk respektohet në rajonet me shumicë shqiptare, këtë e thonë edhe vetë qytetarët, që çdo ditë e hasin në komunikim me institucionet që nuk respektojnë këtë obligim kushtetues. Nuk respektohet, shqyqani. Nga çdo gjë që keni për para, shqyqani pastaj edhe tekstet që në kanë dhënë, se sa respektuan. Dukush e respektuan, dukush nuk e respektuan, a i gjion është pak, gjë mendojnë pak ma gjatë, e respektuan, a i gjë nuk mendojnë gjatë, a i për ata në këtë rafsh. Unë mbushi di regjistra, pala Maqedonë mbushën vetëm një, e kjo padrëci, a ne imi mbi 80-90% të popullatës shqiptare. Sa për ilustrim, tabelat rrugore në shumë vende janë vetëm në gjuhën maqedonase apo në alfabetin cirilik. Komunikata që lëshon edhe nga sektori për punë të brendshme janë në gjuhën maqedonase. Gjoba që u shqiptohen vozitasve nga ana e policisë janë vetëm në gjuhën maqedonase. Sipas hulumtimeve të deritanishme, Ministria e Punëve të Brendshme është një nga institucionet që as pak nuk respektojnë dy gjuhësinë, as në nivel të shtetit apo në nivel lokal. Në ndërkohë së fundmi në opinion flitet se pikërisht temat e nxehta ndër etnike shfaqen para zgjedhjeve për të përfituar sa më shumë vota.